Kuar në këtë video, ju falenderoj shumë. Ata që nuk më njohin, unë quhem Bona edhe ky është kanali im i YouTube-it. Sot është ditë shtunë, është data 13 prill dhe sot do të kemi një video të re ose më saktë një vlog të ri. Unë jam pushim, në fakt për gjithë javën do të jem pushim sepse kemi pushimet e prillit që këta i quajnë spring break, edhe kështu që do të kemi video shumë të bukura sepse do të jem në shtëpi edhe do të kem më shumë kohë, domethënë që të filmoj, sepse e dini që gjatë javës kur janë ditë normale jam në punë dhe nuk mundem që të filmoj aq shumë sa dua. Megjithëse sot në fakt nuk po ndihem shumë e motivuar për të filmuar, por gjithsesi e mora mundimin edhe po jam në shtëpi me fëmijët edhe besoj që gjithë ditën do të qëndrojmë në shtëpi sepse Alexi është në punë edhe është ftohtë, frym pak herë dhe tani filloi që po bie edhe shi. Dhe besoj që këtë ditë do e kalojmë në shtëpi sot, por gjithashtu do filmoj edhe nesër, që është diel, do dalim, do bëjmë gjëra shumë të bukura, kështu që mos u largoni nga kanal sepse do të shikoni gjëra shumë interesante. Ju ftoj që të gjithë ju që jeni të rinj të bëni një subscribe në kanalin tim, sepse realisht më ndihmoni shumë që të rritem edhe doja t'ia shumë për ne. Që thoni ju, sot jemi ngritur shumë shpejt në mëngjes, si ditë shtunë që ishte, u ngritëm që në orën 5 sepse i la shumë mirë që të flinim bashkë, edhe zakonisht kur flem bashkë me njëri tjetrin, ngrihen shumë shpejt në mëngjes, nuk e di pse ndodh kjo gjë, por janë ngritur që në 5, Alesi pak a shumë e zuri gjumi për një gjysmore pasi erdhi në krevatin jon, kurse Andrea nuk fjeti fare, vetëm lëviste gjatë gjithë kohës, mundoshte të më përkëdhelte këtë nga fytyra, edhe nuk më lajë që të flija, kështu që tani që është ora 10 i mëngjesit, mua më duket sikur është 3. Edhe e kam thënë edhe në një video tjetër që kur ngrihesh në orën 8 në mëngjes, kur je mami, është luks. Edhe siç edhe e pat, u ngri, bëra mëngjesin, bëra edhe një dush sepse siç më shikoni jam bërë kështu si mace lagur. Gjithsesi, që të bëjë një dush sot sepse nesër pastaj dalim shumë shpejt në mëngjes edhe nuk dua që të dal për jashtë me flokë të lagura sepse do më fillojë një dhimbje koke, diçka kështu, edhe nuk dua që të çajë diçka të ndodhi, sidomos në fundjavë edhe që gjithë kësaj jave që jemi pushim, domethënë. Edhe kështu tani le ta nisim këtë ditë bashkë. Do të shkoj që të bëj një kafe, avash avash, edhe juve bëni një kafe bashkë me mua që të merrni ndonjë snack, ndonjë gjë të vogël, domethënë, edhe le ta nisim këtë ditë së bashku. Hajdeni me mua. Tani do bëj pak make-upin edhe më falni nëse nuk më dëgjoni dot mirë sepse kam vënë tharsen e rrobave këtu. Është në punë edhe do bëj pak make-upin dhe pastaj do dalim bashkë. Si fillim përdor këtë. Ky është primer që ta mbaj sa më shumë, sa më gjatë make-upin. Pastaj përdor këtë
edhe kjo është primer. Kjo është nga Neutrogena. Kjo është duke mbaruar në fakt. Edhe më duhet të marr një tjetër, por më pëlqen shumë sepse është i jep lëkurës shkëlqim. Është si me xiza kështu edhe është shumë e mirë. Pastaj përdor këtë tjetrën. Kjo edhe kjo është primer. Edhe në fund përdor këtë pudrën që është nga Milani. Nuk e di, ja u kam thënë atë ditë që e mora se si do më pëlqente apo jo, edhe në fakt më pëlqen shumë për shtatë me ngjyrën e lëkurës time edhe mban shumë gjatë. Kështu që nëse do më duhej që të merrja një tjetër, si punë e kësaj, përsëri do e blija. Pastaj kohët e fundit kam filluar që të përdor edhe këtë bronzerin. Është në ngjyrë kështu si kafe, si nuk di si ta shpjegoj, ja se si duket. Vetëm kohët e fundit kam filluar ta përdor, sepse unë nuk i kam përdorur më përpara ato. Sepse vetë vetë ju, si që mund të shikoni edhe juve, i kam vetë paqet e kuqe edhe nuk e përdorja. Por e shikoj, do më thënë që në momentin që kam filluar ta përdor, që i jep shumë ndryshim make-upit edhe po e përdor kodin. Për lapsin e syve, përdor këtë që kam marrë në Amazon. Është në një ngjyrë kështu neutrale, në ngjyrat e tokës. Edhe më pëlqen shumë. Sepse nuk duke të më thënë, është për në përditshmëri. Pastaj për vetullat, përdor këtë edhe këtë, kjo është nga firma Milani. Është në ngjyrë kafe, nuk e di, më besoj që ja u kam thënë në një video tjetër që unë vetullat i kam microbladed, po po bën gati 3 vjet ose 4 vjet që i kam bërë. Edhe tani kësaj që bëj make-up, do të thënë siç mund ta shikoni duket pak këtu pjesa ku është bër microblading. Edhe më duhet që ti bëj me laps patjetër. Dhe ja, si që mund të shikoni, pasi kam përdor lapsin, mi jam për pak vitullet pa hequr, gjithësi, nuk duke do më thënë që është microbladed, nuk e di, të pak të mua kështu më duke, juve si ju duke, qëfar me ndoni? Duke që është për microbladed, kur e lëbëj me laps, apo jo? Më shkruani në komente, sepse jam shumë kuriozi që të di. Pastaj për lapsin e syve, do përdor këtë që është nga Revlon, edhe këto janë shumë të mira. Në fund pasaj të përdor edhe këtë fillerin, edhe kjo është nga Revlon, paka shumë ka ditjen të ngjyrë si me lapsin.
përshëndetje nga lidha tjetër e vlogut. Ne tani do dalim, po sot është një ditë me shi dhe më falin në qofse nuk e shikoni pastër, sepse kam hapur dritën edhe drita këtu në dhomë, domethënë drita natyrale, nuk është ashtu siç duhet jetë, sepse është me shi, është rrentur, edhe gjithsesi, sot do dalim edhe jam veshur. Kjo është bluza që do të vesh për sot. Duke qenë se nuk është edhe aq ngrohtë për sa për të veshur këtë, po do vesh xhaketën sipër, kështu që nuk ka problem. Do vesh këtë. Bluzën me lulka kështu, duke qenë se na ka erdhur edhe pranvera. Kam vënë këtë ripin e thjeshtë. Ju tregoj edhe pantallonat. Ja, edhe pantallonat, xhinset e thjeshta. Këtu i kam marrë në Fashion Nova. Janë në këtë ngjyrën kështu si blu të errët. Nga këmbë do të vesh këto Atlet Advance, që janë edhe këto me lulka kështu dhe kombinojnë me bluzën. Ja se si duket veshja me atletet. Do të vendos edhe këto dy brzylykët që janë nga Alex and Annie. Shiko sa të bukur janë. Edhe për fëth do të vendos këto. Do të edhe dhe pak nga ky parfumi i Versace-sh. Edhe ky është Versace. Edhe ky është me aromë lulesh. U bëjmë gjithë lule sot. Tregoj edhe thonjë, sepse nuk ja u tregova dje kur dola nga saloni. Bëra këtë ngjyrën kështu pink. Unë i kam shumë inat të ngjyrat fosforeshente. Doja që të bëja një ngjyrë roz të hapur në fakt, por nuk e gjeta dot edhe pastaj e gjeta këtë. Gjithsesi. Ja po i bëra. Sipër do të vesh këtë xhaketë që mora në Shein. Një sekundë, Angelo. Si për vendosa edhe këtë çantën dhe kjo është nga Shein. Edhe, ja se si duket veshja në total. Tavernin The Square në fillim, siç edhe ja u tregova, dhe pastaj shkuam në Marshalls edhe morëm disa gjëra që do ja u tregoj tani. Edhe kështu, isht mora këto pantallona që janë cop lino, vinë të gjëra nga fundi. Edhe janë shumë të lezetshme për këtë periudhën tashi në pranverë. Mund të vesh me një bluzë të bardhë, këto ishin $24, 25, 24.99. Kanë xhepa përpara. Edhe mbrapa vin me këtë pjesën e elastikut kështu. Jo shumë të lezetshme. Tjetër që mora është kjo bluza kështu me zinxhir, si pun me hoodie. Ka kapuçin mbrapa. Kjo është nga Calvin Klein. Edhe kjo ishte $30. Por shikoni se çfarë copë është, edhe është me pambuk nga brenda. Shumë lezetshme. Tjetër mora këtë kostumin që është me këtë kanatierin edhe streqe. Edhe këto ishin të tipu $30. Kjo është mas medium që mora unë. Edhe nuk e di qa firme është në fakt.
Po duken si Adidas, duke qenë se kanë këtë pjesën e parë dhanash. Edhe janë duken shumë të lezetshme. Mori Alexi këtë kapelen. Mori këto dy bluzat për Alesion, një në ngjyrë kafe kështu dhe kjo e bardha. Të dyja këto ishin $10, $8 sepse janë në ulje. Edhe duken shumë nice. Morëm Haribo. Gjithashtu mora edhe këtë kremi që është për overnight, është kjo thot made in Korea. Edhe është si punë maske që e vendos do me thënë gjatë natës, është me flavor me bostan, ose shalqin, whatever. Edhe ka aromë shumë të mirë. Unë gjithmonë përdorë do me thënë kremin e natës, sepse është shumë i rëndësishëm. Edhe më kishtë mbaruar ajo që kisha, kështu që mora këtë, ja se si duket. Tu mora edhe këtë sorumin, që është, do më thënë, kur ngrihesh në mëngjes, e vendosë për pare se të vendosë është make-upin, edhe është hyaluronic acid, dhe kjo ishte diku tek $10. Ja se si duket. Gjë e fundi që mora ishte ky kremi me SPF plus 60, është nga Neutrogena, edhe normale që tani me ngrojen e kohës duhet që ta përdorim shumë kremin e diellit sepse rrezet janë shumë të dëmshme për lëkurën tonë, edhe mora këtë. Dhe të gjitha këto dhe disa gjëra të tjera që mori Alexi, por që nuk e u tregova, kushtuan diku tek $160. Sepse vetëm pullovra time edhe ato kostumi ishin nga $30, kështu që po, kaq kushtuan. Edhe janë këto gjëra morëm sot. Mirëmëngjes të gjithëve nga dita tjetër e vlogut. Këto ditë në fakt, këto ditë që kam xhiruar nuk ju kam folur fare, vetëm nga pak në mëngjes, thjesht ju kam treguar domethënë se çfarë kemi bërë, sepse sinqerisht nuk kam pasur kohë domethënë që t'ju flas. Siç po xhiroj, ora është 11 edhe duke qenë se sot do bëj për drek tav me fasule pllaqi në tav, thashë ta xhiroja edhe t'ja tregoja edhe juve se si e bëj. Se e bëra edhe më parë thonë ju, më dolën shumë të mira, po puna është se shkova në Walmart, mora piper të kuq që duhet ja hidhja sipër. Mirë po ai ishte piper djegës, edhe ca piper i zi, ca piper i kuq, edhe u bën ato nuk haheshin fare se ishin shumë djegëse. Dhe e morë, pse nuk e lexove do thoni ju që ishte piper djegës? Nuk e di, se kështu jam unë, nuk i lexoj gjërat kur i marr. Gjithsesi, tani i kam nxjerr fasulet dhe do ja tregoj pak a shumë se si do i bëj. Dhe do i tregoj se çfarë do bëjmë në ditën tonë sot. Tani, këtu kam nxjerr fasulet, edhe nuk i zjeva shumë në fakt, i zjeva shumë pak, sa të zbuten një qik, se pastaj do i fut në furë edhe do rinë edhe aty një gjysëmore të mirë. Këtu kam grirë një qep edhe një hudhër, do ja hedh tani. 4 lugë gjelle vajulli i ri, domate në rende, edhe do ja hedh këtu brenda. You are mixed with... Një sekund, mama. No! I përzjeva të gjitha bashk. I gjellë e pip. Qërë është e mama? And I made a rainbow. Look at my rainbow. Si. Gjethe dhe da fina, sepse këto i apin shumë shie. S'kam shumë, po këto që i kam dhe. Dinosaur! Wow! Hajdim të gjitha bashk. Okej, tani pasi i bëra gati, të gjitha e ndeza furën dhe për le që të ngrohet. Edhe duke qenë se nuk kam letër alumini dhe në fakt vajtë ndjerë në dyqan, por nuk mora, sepse kam shumë kohë që nuk e përdor më, pasi letër aluminit është nuk është e mirë për shtëpin tonë. Kështu që unë përdor letër fure, që e fut në furë, po duke qenë se kur është e thatë ajo nuk e mbulon tavën, unë do ju tregoj një sekret, e lag, këtë e bëj zhrumë kështu dhe e lag, edhe pastaj ja vesh sipër tavës. Edhe që ndron. Para po shikoja videon e Dorës edhe të Reas nga Shqipëria, edhe ato video të më thënë në Shqipëri nuk e di pse po mi japin një vibe kaq shumë pozitiv, ngrohtë, është nuk e di, do të them, më pëlqejnë shumë.
edhe mezi, mezi po pres që të vijë koha që edhe unë t'ikin në Shqipëri. Po bëjnë 6 vjet që unë nuk jam kthyer në Shqipëri. Era e fundit që u ktheva ishte kur ishte Alessio vetëm 6 muajsh, edhe isha vetë. Fluturimi është goxha i gjatë, do me thënë do ikësh nga Bostoni, varet se nga qëfar vëndje prejt biletën, por mund të ndalosh në Gjermani, në Itali, në Londër, në Turqi, edhe erën e parë që unë ika në Shqipëri e prejvën biletën për nga Turqia. Isha vetëm, Aleksi nuk mundi do të vinte sepse kishte filluar një punë të re edhe nuk kishte pushime mjaftueshëm. Edhe unë ika vetë, por imagjinoni do të më thënë një nënë e re me një fëmijë 6 muaj në një udhëtim aq të gjatë, shumë e lodhshme, plus që gjatë natës kishte turbulencë, po binte shi, edhe Alesin sa po e zuri gjumi, ata më thanë muaj që duhet ta marrësh, ta mbash me vete sepse ka turbulencë në avion. Edhe më thanë kur fëmija është në gjumë edhe ti e ngre, edhe fillojnë ato të qarat, pastaj as biberoni, domethënë ajo si thon, çuçi që mban nuk po bënte më punë, sepse Alesion vetëm ajo gjë që çonte sa herë, por as ajo nuk bëri punë. Edhe ishte shumë e vështirë. Ka marr kaq shumë malli, sa nuk e keni ide. Prindrit e mi erdhën 10 këtu edhe ndonjë përgati 2 muaj, pasi marrën edhe bashkimin familjar, kurse motrën po bëj 6 vjet dhe besoj që të gjithë juve që jetoni këtu ose që jetoni në Europë, marr shumë malli për vendin tuaj, për njerëzit. Për ne që jetojmë këtu është pak më vështirë që të kthehemi të paktën një herë në vit, sepse plus që është shumë larg, edhe Europa është pak më e lehtë sepse dhe biletat janë më lirë, por edhe është më afër. Kështu që kur të shkojnë fëmijët e mi aty, të shikojnë shpinë e nënës të digjyshit, të shikojnë të tregoj dhomën time dhe të motrës, vendin ku unë kanë kaluar fëmirin time dhe kam kaq shumë kujtime të bukura, të takojnë gjithashtu gjyshin time që për ata është sërgjyshja, të takojnë nënkën time që më ka marrë kaq shumë malli, edhe nuk e di. Kështu, se nuk duaj që të bëjmë shumë nostalgjike edhe të filloj të që të qaj pastaj, sepse unë jam shumë ndjeshme si person. Edhe gjithsesi, tani do merrem pak me punë të shtëpis, do pastroj pak banjën sot, edhe ava me pasule pleqin, në falni këtu se i dhash Angelus, po jam bërë shumë të mira. Sot do t'jash, po pastaj harova, u kujtova që babi Aleksit ishte në shtëpi, edhe ja mora makinën aty, shkura fëmijët në park, siç edhe ja u tregova, edhe pastaj që aty shkova edhe në Trader Joe's, mora ca gjëra që do ja u tregoj tani. Ca gjëra të vogla, kështu jo në gjë kushedi, domethënë. Por do ja u tregoj. Mora këtë lëkun e portokallit. Jo, nuk është mas shumë e madhe, është e vogël, por unë e marr sa për Aleksin sepse unë nuk i kam shumë qejf këto xhursurat këtu. Jam shumë, e di që ambita, do me thënë, edhe këto bravo që janë në Shqipëri kanë shumë sheqer brënda, por ato janë të vetë me të lëngje fruta shumë a më pëlqejnë. Këto që janë këtu nuk i preferoj fare. Tjetër mora këtë kremin që është, do me thënë, gjysëm për gjysëm për të bërë një ditë makarona. Mora edhe këto kërpudat, kam edhe gjithashtu mora edhe pul që të bëjmë një ditë makarona me kërpudha, me pul edhe me krem. Mora këtë mishin e grirë. Kjo thot këtu që është lean, edhe zakonisht kur thot lean, do të thënë është më i pastër se sa të tjera që nuk e kanë të shkruar në këtë mënyrë. Edhe unë zakonisht këtë marr. Mora këto tortillat, ne i përdorim shumë këto, i bëjmë për mëngjes, sidomos me viz, i hedhim domate, kaçkavall, spinaq edhe bëhet si punë pice. Nuk e di nëse ja kam treguar në një video, po nëse e bëj nesër mëngjes do ja tregoj, sepse bëhet shumë e mirë. Këtë mora këto blackberryt, mora edhe këtë salamin, që është pak a shumë se salami unaz i që i themi neve i Shqipëris. Edhe gjë e fundit që mora pastaj janë edhe këto bananet. Se harova që t'i them, mora edhe këtë
akulloren me çokolatë. Këtë e mora më shumë për mua dhe për Alexin. Edhe tjetër mora edhe këto, doja t'ja tregoja sepse mamat janë me fëmijë, që të mos ju japin domethënë akullore që janë mas shumë të madhe, këto janë mini. Edhe shikoni se sa të vogla janë. Normale që fëmijët i hapen sapo erdhin në shtëpi. Shikoni se të vogla janë, janë me çokoladë. Edhe nuk e di sa copë ka brenda, ka 12 mini cones. Edhe janë shumë të mira. Kështu që mamat që janë me fëmijë të veckët, edhe që nuk duan që t'ju japin që të hanë shumë sheqer, do mos han shumë akullore, do të them mos han mas të madhe. Këto janë perfekte. Siç e pat, ditën sot e nisëm duke bërë një shëtitje, sepse koha është shumë e bukur. Topemet kanë filluar që të çelin, lulet, të gjitha, tani është edhe sezoni i tulipanëve që unë i dua shumë. Edhe duket jashtëzakonisht shumë bukur, sidomos kur shkon në ndonjë park, ose është të gjitha gjelbërim. Nuk e di për juve, por unë kam shumë qejf natyrën. Edhe kur dalën në natyrë, i haroj të gjitha. Falni nëse shikoni pak rrëmuj kështu se akoma nuk e kam ngritur krevatin pasi është akoma shumë shpejt në mëngjes. Alexi nxori pak Alesion për jashtë sepse nga kjo nga ndryshimi kohës, njëri ngrohtë, njëri ftohtë, Alesio s'ka qenë edhe aq mirë, domethënë ka pasur temperaturë. Edhe kur i nxjerr fëmijët jashtë, domethënë sado që domethënë të smurt jenë, ajri i pastër i bën mirë, kështu që po dolëm për jashtë për një shëtitje. Edhe më lanë mua që të merrem pak me drekën. Për sot për drekë do të bëj një lazanjë. Edhe thash pse jo që t'ja tregoj të gjithë si proces, domethënë se si do e bëj. Dhe le ta përgatisim së bashku. Të gjitha gjërat që më duhen për lazanjën, kam mozzarella cheese, kjo është ricotta cheese që kam hedhur pak majdanoz të thatë sipër, edhe pak krip, këtu grish i kam hedhur salcë të përgatitur domatesh edhe rigon, piper të zi edhe pak krip. Këtu janë makarona që i kam lënë ujtë ftohtë, pasi i zjeva i futa në ujtë ftohtë në mënyrë që të mos ngjiten. Edhe këtu është tava e vogël që do të bëjmë me shtresa. Tani pasi kam hedhur të gjitha shtresat njëra pas tjetrës, ashtu si paku, edhe do e vej që të piqet. Dhe ja, këtu kemi erdhur në fund të kësaj video. Isha duke edituar dhe si gjithmonë haroj që të bëj një mbyllje, kështu që po e bëj tani. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer, jam munduar që të bëj më të mirën time edhe t'ju sjell sa më shumë momente pozitive që edhe ata që kanë nevojë për pozitivitet, për motivim, të inspirohen pak a shumë nga videot e mia edhe t'ju bëj që të ndiheni mirë. Në qofë si ju ka pëlqyer kjo video, mos nguroni që të bërë një subscribe, sepse kohët e fundit më keni haruar fare, nuk më keni për subscribe. Kështu që në qofë si ju pëlqeu video, bërë një subscribe, like, share, çfarë të dëshironi ju, dhe bashkë të qemi në video në radhës. Ju përshëndes edhe ju dërgoj një përqafim nga larkë. Muah!